Tani un kam qenë shumë i ndjeshëm me këtë reformën e drejtësi. Dhe si shumë shqiptarë të tjerë, shumica dërmuese që janë hallexhi, e kemi pritur me shpresë. Mirë po, kaluan vite. Kaluan vite dhe akoma ne nuk kemi ato pritshmërit nuk janë justifikuar. Te e thonë edhe vetë njerëzit e sistemit drejtësisë që nuk janë justifikuar. Dhe më kujtohet kur u nis kjo reform, u nis me një, do të thosha, me një këmbgulje të madhe të Shteteve të Bashkuara dhe të Bashkimit Evropian në vijim, por Shteteve të Bashkuara të cilat për sistemin e drejtësisë duhet thënë, e këtë e di dhe nga koha që u mora me politikë, ka qenë investimi kryesor serioz, sepse e kapën që në fillim që demokracia këtu është e brisë dhe mund të degradonte në atë që praktikisht degradoje, e dim të gjithë. Dhe kur është bërë me luftë të madhe inicimi i kësaj reforme, e dim edhe me imponim, votimi në parlament, ndryshimi kushtetutës, dhe po themë proklamimi i saj, që u bë në një ditë vere, më kujtohet, ishte ambasadori Donald Liu, po, i cili në një vënd këne nga liqeni, apo jo, e prezentoj reformën dhe kishte shumë pak njërës dhe unë u qudit, thash, aty duhet kishte vërtet. Duhet ishte masivitet. Masivitet, e këtër një pakis njërës ishte, dhe që aty pata në hatjen që klasa politike shqiptare nuk po e ka me fort qef këtë. Por edhe, po themi, Partia Socialiste, që pati me rritën që e pranoi, e bëri temën e saj, nuk pash një angazhim serios se këto reformat i bën qeveria. Reforma në drejtësi është një reform shumë e vështirë. Italia ka 30 vjetës po e bën dot. Ka bërë fragmente të vogla të reformës, po thelbi i reformës nuk është bërë. Që nga, po themi, sistemi zgjedhor, që nuk është zgjidhur akoma e kësaj dite. Kështu që këtu tek ne ju la në dorë të huajve. Dhe më më kujtohet kur shtetarët tanë, kur pyet ishin për reformën në drejtësi, thoshin këto se vetingun se kemi e kanë këta, po s'mund të thuash, duke që në krye të punëve, që këta e kanë këta. A ishte angazhimi serioz i qeverisë? Ishte një mënyrë për të shmangur çdo lloj dyshimi që kjo reform po bëj për qeverisja, për interes të njërit apo interes të tjetrit. E di qeverisja do kurajo dhe këtu duhet marr shembull nga zoti Berisha. Ai ato gjërat që i bënte, ai e bëi unë edhe pik. Kjo reform duhet të ishte marr siç u pranua nga majoranca dhe edhe unë doq, natyrisht me një distancë që nuk justifikoj për mendimin tim, dhe duhej vëndor për të nimuar, si të thueshe, procesin i cili do kishtë shumë i shpet, dhe jam i bindur që do ishte, në kjovëse do ishte, jo, po themi, detyre kryeministit, po të ishte ta mam, e majorancës në tërsi, duke filluar nga grupi parlamentar, do ishte vërtet, do ishte bërden komët shpejta dhe do ishte më e mirë. Ne kemi humbur një kop, u krijua spaku para 4 vjetësh kur u krijua dhe të gjithë të pakënaqur me performancën e spaku. Dhe me të drejtë do thosha se ne shohim çfarë e dim se... Në fakt ka një ringritje të shpresave që kur ditën e ende u zgjodh zoti Dumani. Po, çdo person i ri që vjen, padyshim, unë mendoj që sjell diçka më të mirë, në uroj që të ketë një përmbysje si shumë të tjerë në punën, dhe unë nuk e njoh zotin Dumani, kam dëgjuar që ka ndjekur procese shumë të vështira, me kurajo, është kurajos, guximtar, është i aftë, ka bërë specializime dhe jashtë, në Shtetet e Bashkuara dhe vende tjera, është i ri, është trim se është dhe nga një zonë trimës kur i thonë dhe kam besim që do të nxjerë me sukses këtë sfidë që është sfidë e gjithë sistemi drejtësisë përgjithësi, por do të thosh edhe për të është një sfidë personale.